ju folët për Berishën, po për pozitën një dhe e dyta, protestat e opozitës. Ku do ta çojnë opozitën? Unë mendoj që herë në parë fillim me pozitën se më e rrezikshme është ajo që është në pushtet. Majoranca është në pjesën e mandatit 4. Një precedent që s'ka ndodhur në ndonjë vend përgjithsisht. Kemi rastin e Orbanit dhe kemi rastin e Erdoganit. Në Britaninë e Madhe Tony Blair, edhe Thatcher, po. Edhe Merkel ju bëri 4 mandate. Ka raste, domethënë është një pjesë ku Edi Rama thot ky do jetë mandati për ta çuar Shqipërinë be. Për ta çuar Shqipërinë be, megjithatë tek njerëzit është perceptimi që duhet një qeveri me duar të pastra, një qeveri që të ketë edhe perceptimin e madh. Kjo mund bëhet duke dhënë një kapërcim politik nivelit siç e kërkon edhe Bashkimi Evropian, një qeveri vërtet që të ketë mos ta ketë atë frigën ndaj spakut, mos ta ketë të jetë një qeveri tipike për të shkuar në Bashkimin Evropian, qoftë edhe duke bërë një hap mrapa majoranca. Në këtë situatë që po kalon bota e gjithë dhe Europa, mendon se Bashkimi Evropian do të vazhdojë si Bashkimi Evropian? Bashkimi Evropian, shumë thonë që Bashkimi Evropian mund të prishet, po nuk e shikoj sepse në shoh si pol gjeopolitik gjithashtu, plus edhe tregu më i madh ekonomik dhe më i pasur i botës. Unë nuk besoj. Nuk është më tregu më i pasur i botës, po. Tregu më i madh. Dakord, nuk është s'ka fuqinë e ekonomik as mirë, megjithatë Kinës as Shteteve të Bashkuara. Padyshim, po domethënë i thonë domethënë një tregjet më të zhvilluar në botë. Megjithatë Europa sot ka një krizë. Është krizë e madhe, Franca është në krizë ekonomike të rëndë, Gjermania gjithashtu po.